Kontarja shqiptare 17 vjeçarëve u kualifikua për në Elite Round pas barazimit pa gola në takimin e fundit në grupin e parë kundër Finlandës. Pas rezultatit 0-0 në Korçë, skuadra e drejtuar nga Xhemal Mustedanagic u ndihmua edhe nga Rumania e vendit parë, e cila mundi pastër 2-0 Bielorusin, që mbeti në kuotën e 3 pikëve. Edhe pse nuk arritën të zhbllokonin shifrat ku gjezin të luajtur më mirë se kundërshtari, ku gjatë pjesës parë patën disa raste, ndërsa finlandezët tentuan portën e vendasve vetëm në minutën e 30 të takimit. Pjesa e dytë ishte e barabart me sulme dhe kundërsulme, duke sjellë mjaft emocione në stadium. Jam shumë i gëzuar për këtë kualifikim. Dua të theksoj se lojtarët shqiptarë bëjnë maksimumin për kombëtarën e tyre. Për të ndjekur takimin Shqipëri-Finland i pranishëm në stadiumin e Korçës ishte edhe tekniku i kombëtarës Gjani Debjazi, i pyetur nga gazetarët se a do ta shikonim edhe kombëtarën e madhe mes ekipeve më të mira europiane. Tekniku italian u shpreh se shpresa vdese fundit. Fjalët më të mira për këtë kualifikim. Unë do të respektoj autonominë e punës së trenerëve të ekipeve të tjera kombëtare, por nga ana tjetër do të ketë më tepër bashkëpunim, edhe për mënyrën e lojës. Nëse një ditë do ta shohim Shqipërinë mes ekipeve më të mira europiane, shpresa vdese fundit. Speranza è l'ultima a morire. Shqipëria ishte mundur në takimin e parë 1-0 nga Rumania, ndërsa fitoi ndaj Bielorusisë me rezultatin 2-1. Pas përfundimit të ndeshjeve në grupe, Shqipëria u rëndit në vend të dytë në kuotën e 4 pikëve, 5 më pak se Rumania.